A ju kujtohen emisioni ku e patëm titullu Plec të rinj? Pa me no, qa që kënë hinë në ato rolet e të në, o më shtinë me si qaj, nuk o kam që me bo pjusethën e baba pjuset. Qaj a pak? Jo, ka dole ashtë se pas pa përbju, është ka dole. Moj së është të izit, ka dole, i tre është kërkure. Më falj, po nuk moj është të me pjusethën. De bre, po li. Dy qikat e mdoja i kom nëmë ku jem dhjen qaj. Cëna qika, mëre? Qikat e mija të mdoja. 15 vjet i ko, a DJ u kun. Që, ndosëm da firës, besa i këm qu, i këm dy paleta i këm qu, a ke posa qoj i rupi jeti. E peshe këm tonë për tavalin. Që, e pa dhëtë një qyrë vetë. Dojë është ku qoja të flof, që është dhe dikësh bohët se be për gjithka. Që au ga qëtë që e ka hunën, se be po bodera. E ka zonë një herderën. Për i ka me të rikë vertë që i dhënë, të më në më ngëri, që... Kuj keni një ju këtë histori? Po e ne i kemi përjetu e vetë. Jo, shumë mirë e një anglishtën, që është të vetë i saj bjerë? Nuk jem të një mirë, a më është edhe i herë. A më ta kërsit një, që atër kalzojën e syshën, apo më në është edhe një herë. Që është cilët me bombën? Qëri një ja me plecë që është cilët. Një me e pe, Gjergj, ishdo kjo ferë për i grue, këtë gjë hotrim ka me që s'kom një. Se që kesh e bonti, hajë? Ka me javë ytë. Qosë në malu. Një gërdi, ja. Qopi. Pësë plakësh. Hetë. Kapi gjikymat, mësë ja lektu njazve mimor.